Në zbatim të detyrave të lënë nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit për vigjilencë të shtuar dhe për angazhim në teren, me fokus para ndalimit dhe goditjen e krimeve ndaj mjedisit, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe të komisariateve në varësi kanë intensifikuar kontrollet dhe si rezultat kanë evidentuar dhe goditur dy raste të tjera të prerjes së kundërligjshme të drurëve për zjarr. Për këtë rast u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit AP, 22 vjeç banues në lagjen Mark Lula në Shkodër dhe NP, 59 vjeç banues në fshatin Omaraj, Malësi e Madhe. Këta shtetas u kapën teksa transportonin me automjet rreth 9 metër kub dru për zjarr, të cilët ishin prerë në kundërshtim me ligjin. Sasia e drurëve dhe automjetet u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, për veprën penale, prerja e paligjshme e pyjeve. Drejtoria vendore e policisë Shkodër apelon për të gjithë qytetarët që të mos implikohen në veprimtari të kundërligjshme në dëm të mjedisit, si prerje të paligjshme të drurëve, ndërtime pa leje, marrje të kundërligjshme të inerteve, shpërdorim të tokës, ndotje të saj, të ujrave apo të ajrit, pasi kontrollet vijojnë pa ndërprerje edhe gjatë natës dhe çdo tentativë do të konstatohet dhe do të goditet me forcën e ligjit.